Përshëndetje zona, zotrim, mirë se po takohemi dhe këtë shtunë në emisionin ekskluziv për kryeqytetin. Do t'jeni bashkë me Umar Breshuka, se çfarë kemi përgatitur, ndjekim titujt kryesor. Ngrotoria e qytetit Termokos gjatë javës së ardhshme do t'i shpërndajë për herë të parë 1.800 fatura mostor të konsumatorëve që do të paguajnë vetëm për aq sa kanë shpenzuar dhe jo në bazë të metrave katror. Banorët të një kompleksi banesor në lagjën Bregu i Diellit, tash 3 vjet janë në hall me kanalizimin dhe me neglizhencën e komunës. Ata thonë se është bërë pa përballueshme të jetohet me fekalet çdo ditë. Trafiku urban aktualisht ka 3 gra shoferë në transportin publik dhe 9 konduktere. Anise vetëm pak ditë më parë nga menaxhmenti kjo thyerje tabus ishte menduar vështirë realizueshme. Pyetjes së përjavshme të rubrikës çfarë të pëlqen në Prishtinë kësaj radhe janë përgjigjur banorët e qendrës historike të kryeqytetit. Pra themi zona e vjetër e Prishtinës. Çfarë duan ata investime nga komuna, vëmendje më të madhe dhe çfarë ju pëlqen atyre realisht në lagjën ku jetojmë, i mësojmë nga kjo rubrikë. Këtë javë me rubrikën çka s'të pëlqen në Prishtinë, kemi ardhur në pjesën e vjetër të qytetit, për të parë se cilat janë problemet e qytetarëve, mund ta ndiqni rubrikën në vazhdim. Lagja jonë është super e mirë, kur farë pengesa s'kemi, rrymë kemi gjithë, bërlogën me regullë e marin. Pas tërti, po, nuk di tjetër çka të thëmë. Problem është me betorina. Ta, kur vinë, nuk e morën betorinat anar shërët, apo më këptën, ta që mbledhen betorinat. Ka komunë, që shpëdhoj, ka pas tërtia qartë. Nuk i mbledhen anar betorinat. Po, e kanë marë betorina, ta këshit, i kanë shtije, është një garajë atë, një shpi që edhek, e kanë shti përfuni garajës. Përfuni garajës, ajo është papasërsi, është edhe infektim, asë është, një kosështë, edhe infektim. Këta nuk e marën, po këta këshit i kush di kush e ka po, përfuni garajës e po vjen njëra. Sporta nuk ka në përshtet, përshet për shkollës Elena Gjika, do të pas sporta, edhe qëtë andasakën shumë të rezikshëm, edhe për populatën, edhe për ndansa për saqërisht, do të bërë një zgjidhje për parim rama, edhe kanë faj mas shumë të populli që nuk e mojnë pastër, edhe ndansa që qesë më të rrani për rukë. Problemet janë gjithmonë të natyrave të ndryshme. Unë që konsideraj që është ma heret, është premtu plani urbanistik i kësaj lagjës, edhe ajë nuk është realizu tashe 25 vite. Teknikisht, mirëmbajtja është në regull, është përmisu kohën e fundit, nuk kemë probleme me ujë, është i peshëm. Në beturinat, ato këto, qalojnë aja punë. Së do mësëm këtë pjesën ofër këtë të shtëpia plegjëve. Në vazhdim, ndjekim materialin e radhës për këtë javë. Faturat ju shkuan edhe më parë. Por kësaj radhe për pak ditë do t'i marrin dy. E reja është ajo e konsumit në bazë të matësve.
Faturim këtë që pëquhet testues nga Termokos për konsumatorët që janë të kyçur në rrjetin e ngrohjes së qytetit. 1008 njësi u përzgjodhën krejtësisht në mënyrë rastësore. Ato shkojnë në mënyrë të zarfuar dhe në të gjendën dy fatura. Fatura me metër katror dhe fatura me shpenzim në bazë të konsumit. Pra qytetarët tonë do të dallojnë ose do të shohin diferencen mes faturimit me metër katror dhe faturimit në bazë të konsumit, për shkak se faturimi në bazë të konsumit do tjetë faturimi i ardhshëm prej sezonit 2024-2025. Për derisa po synohet që faturimi në bazë të metrave katror të largohet dhe të gjithë qytetarët të paguajnë vetëm për rast sa shpenzojnë, nga ngrohtori e qytetit besojnë se kjo do të ndikojë në kursimin racional të energjisë termike. Por cilat fatura do të jenë më të shtrenjta? Dhe ne shohim ta zënë një X në stacion, një X njësi e banesore në Dardani ose Olpiano ose kudo qoftë. Në katin e parë themi ku dikush ka bërë kursim të energjisë, në metrat 4 orë të njëjtë ka ulje të faturës, për dallim dikush në kate tjera në të njëjtën planimetri të banimit, në të njëjtat metra katror, nëse nuk ka bërë kursim të energjisë, shihet që fatura është më e madhe. Kjo praktikë e re që së zbatuari do të filloj tek në sezonin në ardhshëm, u përqafua edhe nga qytetarët. Kur ka nevoj e nali, kur ka nevoj e lëshoj, e kështu vike pa u shalë 50 euro vike, as disoj, që ashtë të qka, e dhe rujnë, ma mirë tash me rujnë, me Termokosi. E tash ajo nxemja qendrore, nxenë të gjitha dhomat, a vetëm ashtë një person, dy, se të nxen kot, kur mundet vetëm një, si pas nevojas, edhe shpërnzimet, edhe për konsumatorin do tjetë shumë më mirë. Rikthemi tani në studio me tëftuarit e mi ku për këtë javë kam shoferën zonja Mehrem Ebrahimi nga trafiku urban, shoferë pra në trafikun urban, si dhe drejtorin operativ të POK sa e ndërmarit, zotin mentorit Sufi, mirë sërë dhe t'ju falinderit. Mirë sërë gjëtëm. Zonja Ebrahimi, të pashë që jemi uniformën e punës, kjo arë drejt në emision Jukjet Prishtina, si është një ditë pune për një grua shoferë në trafikun urban? Dita është ngarkume, sigurisht që në gjumë bjen me atë bindin që kemi uzgju heret për të ndezë autobusin, me marrë letur nesin edhe për me dalë në punë. Sa heret du të me shku me ngro autobusin para prakesht, me u bogati dhe me fillu operimin dhe qarkullimin gjatë tër orarit të nditor që e kene? Zakonisht ndryshëm për shkak në varët kur e ki njësje, nëse e ki në gjasht me njës, atër na du të me uzgju dikun 4 e gjys për mu përgadit për punë, me u veshë uniformen, me shku në punë, me marrë autobusin, me marrë fletur nesen, me marrë dhe gjithashtu dhe kondukterin me veti edhe me dalë një piken ku atu e ki njësje. Qka është me veçanta është që vitet të fundit, jemi 2-3 vitet të fundit, kemi shoferë trafiku të urban, por ju e qarkulloni, operoni, e vozit një autobus që është mjafti ngarkuar, njëri për më të ngarkuarve në kryeqytet, linjën 4. Si është me funksionu me linjën 4 në kryeqytet, duke ditë që kemi një kaos në komunikacion? Po zakonisht linja 4 operon në qytet ku ki kthesa të ashpëra edhe ballafaqohesh me situata të ndryshme, ki pasagjer shumë, ki nxënësa shumë, ki të moshuar shumë, cilët e vizitojnë mjaft shumë gërmin, kështu që duhet me pas kujdes shumë të madh. Ne kemi vazhdu gjatë intervises me momentet veçanta, po tani më thuaj së fundmi, ndo një moment veçant që e keni pas mulltarët, ose ju ka rastis atyre mi u pa juve për hertë parë, ndo një befasi, a pranon e këse komente? Po, absolutisht, bile bashkë sëd, një zonë u mërtë, më tha që po du me bani fotografime ty, thash po për momentin dhe dhe nalmi në stacion, u nalim në stacion, e bani fotografin, kështu që vazhdoj u olë, po si kur para se me dalë, erdhëm tha që unë e du shumë ty, edhe kom e majtë fotografin të anë në telefon, kështu që edhe u emocionu, unë e nuk e kësha po atë zonë, asë njëherë më parë, përshkak se na e kena 80% koncentrimin e pasqyre, kështu që edhe ndyrë, nuk mundemi me identifiku se ndoshta edhe kush është, ose kush po hypë, përshkak se jemi
të koncentrum më shumë të në pasyre. Qëfar i kështë e bëra saj për shtypje? Që jeni ju, si dhe në mirë, pavarësisht a jeni grua apo burë, dhe pse jeni grua shofere që ka fillu një mencieri? Që të trijat, sjelja e mirë, une zakonisht jam person që qeshi shumë, mosha, ju kom dukë shumë e rej për ta udhëhecë një autobus që është bajage, absolutisht, është me ngarkesë shumë të madhe, edhe sigurisht që gjinia femrore i ka bo shumë për shtypjet madhe. Edhe mundi krenar gjithsesi. Absolutisht. Dr. Jusufi, kalojmë tash në pjesën e juaj menaxheriale. Aktualisht, për trafikun urban, nuk është që s'ka ankesa, kemi për vonesat e autobusve, i pranoni këto ankesa, edhe a ka ankesa të shkruara kohëve të fundit që bëjnë qytetarët karshi këtyre proceseve gjërave? Fillimisht ju përshëndes ju Arbres, që një moderatore shumë e mirë, stafin i cili ju përkra, dhe emisioni ju fletë Prishtina. Ja, zakonisht falendërim. Një për emisioneve me preferuarat mija. Ndjem shumë mirë me të vërtet, falendërim. Mu vjen mirë edhe më zonë fakti që jo me një kolege, si që është me Remi në trafik urban, dhe jemi ofër të një emision shumë të mirë, dhe emisioni qëlluar në dështë edhe shpesh për qytetarët i Prishtinës, ku ata përmes juve dhe ju e një zëri i tyre, mund të keni informata lidhër me transportin publik, si dhe mos me trafikun urban. Saj për këta ankesave, normal, se si transport publik, ne jemi pasqyre e komunës, ku gjithë gjë që lëviz, shifet për syve, na jemi ata që lëvizin për qytet, dhe ju jemi në shërbim të qytetarëve. Ankesa kemi normal, se nëse s'kemi ankesa dhe nuk mundemi me ngritë kvalitetin edhe shërbimin. Ankesa kemi për vonesa, nuk jemi tash, është, mundem e thonë se nuk jemi ne fajtorë, ne fajtorë. Jemi pas që ka ankesa, po infrastruktura rrugore e qytetit në e ka imponu që neve të gjemë zgjidhje sa do kudo alternative për shërbimin, për mi ofru shërbimin qytetarve, ndërprerja rrugve cilat ka ndodhë, në punimet në rrugë, ku mësë të e përmi e pësojnë shoferet, cilat ju dheqë zgjyria jonë e dispeqerve, ata u dhe që një flod, dhe gjdo ankesi, cila vjen me shkrim, apo me telefonata, apo gjdo gjë registrohet në trafikun urban, dhe ne maksimumi për 24 orë këthejmë përgjegje në gjdo ankesi të qytetarëve. E qartë, po më intereson, largimi gjepave ne kemi raportuar, ndoshta jemi bërë muaj, kur ka filluar iniciativa, gjepave të stacionëve, na është nga komuna që kjo po bëhë si kurse në vendet evropiane, jemi bërë automate që delë tjetë më efektive, më e mirë, më pak rëzik e tjere tjere. Juve në praktik në Kosovë, në infrastrukturën tonë, në Prishtinë, si po delë kjo zotëri Sufi? Mi thonë drejtën, kjo ide është të qëlluar, si dhe mos për shoferet, pra po edhe në komunë, edhe në trafik urban, dhe ajo pjesa e gjepi që e cekët ju, aty në dalojnë, zakonisht dalojnë taksit ilegal, për para tash jo, dhe në pjesën ku tash ndalët autobusi, edhe për para është ndalët, se e ka post pa mundrë autobusi me u ndalë në gjepin apo në stacionin e... I blokadës që është bërë atyre hapsirës? Po, blokada prej taksive ilegal, veturave të ndryshme edhe krejt, dhe kështu që neve ju kemi pengu, në thojza për e quaj, edhe ndalesën atyre veturave, dhe tash, si kurse është, që kanë thënë edhe prej komunës, se në për gjdo shtetë, në të shta quajtë evropiane, nuk egzistojnë ato gjepa, po është rruga ku ndalet edhe vazhdojnë autobusit. Por, andikon të këneja, do të ishte më pozitive nëse do kështë shirit veçanë për autobusit, që nuk e kemi pëthuaj se pjesën dërmuese. Këtë kërkesa këmë drejtu edhe kryetarit komunës, si drejtori operative, se puna ime është që t'ja u reguloj sa ma letë shoferëve, si në mështë autobusave dhe qytetarëve dhe shërbimit të ngritë e malarë. Zgjidhja vetë me, për momentin në Prishtinë, është shiriti i veçantë, apo kërsi i veçantë, ku autobuset do të qarkullojnë, lirëshëm, dhe vetura do të presin me radhë, dhe ajo pjesë ku do tjetë kërsi, si shka thënë dhe kryetari, se do të bëhet shumë shpejt, do të zvoglohet dhe numri i veturave, sepse kur e shofin se një autobus lëvizë shpejt dhe për 10 minuta dhe mbrin shpejt në pun ose në shkoll, me sigurit që edhe vetura dhe të largohen dhe dhe ta shfrizojnë transportin publik edhe ma tjepër. Dhe është më shpejt, a mund të bëtë kjo në praktika, ashtë ofër kjo plan, kjo varen nga komuna? Nuk më varen të primirja. Gjithës e kjo varen nga komuna, por a do e ndimon të transportin publik? Do e zhëtë një problem shumë të? Ja, zakonisht shumë, shumë do të ndimon të edhe nuk do të ketë vënesa edhe do të qarkullon të ma shpejt.
Sigurisht edhe qytetarët duhet përdorëshin më shumë transport. Po, po sa thash, vetura do të lihen anash dhe do të përdoret transporti publik. E qartë, ne u ndëlim fillimisht me problemet e përgjithshme, po përndërlidhemi edhe për me që kemi edhe zonjën Ibrahimi këtu. Sa shoferë ka aktualisht trafik urban dhe sa konduktere ka qenë insistimi ynë për me pas edhe një konduktere grua, por me që ka qenë e pamundur, ti flasim shifrat dhe t'japim mesazh të gratë të tjera që e kanë ambicie. Trafiku urban tani ka me Remin, është shoferja e tretë e cila është kyç edhe është avansu, do të thotë se trafiku urban nuk njeh trafiku urban problemet gjinore. Me Rema është ka qenë një gaputore shumë të zgjedhshme në një tjetër punë në trafik urban dhe me insistimin e saj unë kam pa se kjo është për me qenë shofer duhesh me dashur atë punë. Normal se cili duhet me dashur punën e vet. Mirë, po dashuria e saj ndaj autobusit dhe vozitjes autobusit ka qenë diçka shumë e madhe. Po e ke vrejt pasionin e saj. O, pasion, kjo ka pas pasion gjithmonë për autobus edhe ne kemi avansu normal si pas rregullores edhe procedurave normale. Qër duhet më bëni avancim, a duhet me kry me pas autoshkollën tutje, shkollimi asigurohet nga ana juaj, praktika, deri sa tafsohet komplet për me dalë dhe me operu? Shkollimin ne kemi para 2 viteve tri kemi kam tentu personalisht për me mujtë më ndimu, mirë por nuk lejohet. Nuk lejohet. Që të financohet, që besoj që ndashta është normal, apo nuk është, ato le të vendosin ata që kanë përcaktuar ligj që kanë bërë. Kurse sa i përket procedurave të avancimit, sidomos të gjinisë, për quaj grave, vajza. Grave, vajza. Në trafik urban, ekzistojnë procedurat. Në momentin kur është një vend i lirë në autobus, do të shofer, a jonë procedurat që hapet, bëhet hapja konkursit të mbranshëm, edhe jonë kriteret me cilat duhet të disponojnë. E qartë, sa konduktere janë aktualizot? Vetë, kemi 10 konduktere. Sa ka qenë sfidu se më upranu? Kjo më dukot, ndoshta ka qenë akoma pak ma paragjiku se të qenërit shofer. Sëpse shofere, vozit, konduktere ka kontakt me se cilin udhëtar direkt. Si e shprit në fillim dhe kur është marrë vendimja e kujtoni, a keni pas, si themi, ndalesa për me bo, ose a keni pas frikë se që shka më uprit? Në kohë, kjo ka ndodhë 2019, kur kemi fillu me mendu, faktikisht ne kemi fillu 2018 me reforma në trafik urban, transport publik, që da quajmë trafik urban. Në qëllim, jemi ka qimë, ndështa edhe kumpas, ndështa një ambicje që të thejet një tabu në Prishtinë, ku për para, une e kam qujt me bised me shok, nuk ka pas një restoran ku ka mujt me shërby një grua se një vajzë. Në më dhona, ajo është arritë shumë shpejt, kurse tabuja është thy me fillimin e punës në trafik urban si konduktere të një gruaje, në të këtë rast. Ka qenë sfide madhe, ka qenë vendim shumë i madhe për me fillu me bo pranimin e konduktereve, dhe pyqa e parë që ja ka bo konduktereve së parë, ajo faktikisht nuk është në trafik urban, ka dojnë qëtetet përëndimore, ka qenë Laura ka posamrin, Laura si po kalon në autobus me qytetarë. Ajo ka thonë që fenomenal. Është prit, mandeja është intervistu edhe mduke si dija po prej emisionit juvë, ku marru më këmëtohet, dhe ka thonë që edhe qytetarë që në konë te për të knaqër dhe të gëzuar, që ma në fund edhe një femën është duke punu punë cilat kanë qenë vetë mashkujt. Vërtet një tabu e thyrjes. Po më intereson linja një A e konvrej që është edhe ato një shofere, një grua pra një shofere. Pse bët pikrisht? A ka qenë me qëllim caktuar? Apo për shkak të relacionit mos mundoheshin stacione? Apo për ndonjë imazh me lëm për shtypje tek të huaj që vinë? Faktikisht janë dy gra. Po. Jo një që vozisë në autobuse, kemi dy ndrime. Në rregull, dy gra pra e mbulojnë linjën në aeroport. Shofere, më dhonë edhe dy konduktere. Qartë. Edhe, pse ka qenë arsyeja për me vendosë dy gra me vozitë shofere dhe konduktere, ka qenë pasi që aeroporti llogaritë si hyrja e parë në një shtetë dhe kem dashë që gjdo vizitor i jashtë që vjen i huaj, të ketë përshqypjen e parë se në Kosovë ka femra cilat punën shofere, cilat punën konduktere, dhe ja kemi arri qëllimit. Dhe mendoni që kjo ka reflektuar në një shtetë të rrisë si që është Kosovë? Po shumë. Zonja Ibrahimi, si që tha Zotri Sufi, të ju e ka vritur një pasion të madhë për automjetin, për autobuzin, përveç që duhet me umsu me vozit sigurisht, qka duhet me njofë teknikisht automjetin gjatë gasis, pra qka duhet me vrejt që mund të ndohme automjetin ku paskoj në rrungë, do një prishje, do një defekt mi para prija asaj situate, kushtimisht? Absolutisht, do është jeshi përshëndru në gjithmonë në tregusin e drejtimit, për me dhanë me ko që me njoftu automjetin mrapa që ti po donë me undalë ose jenë defekt ose diçka, duhet t'jesh edhe në
tabelën në instrumental që mos po të ndezën ndo një dritë, do shtjesht gjithmonë e gashme për me reagu. Qfarë do prapriture që mund të ndodhë? Absolutisht, mund të ndodhë. A ke pas komente u që kjo gruja ka bloku komunikacionin dhe përgozit një autobus? Jo, nuk kemi rastësi. Ose si qka të ngjashme, sepse kjo ndodhë dhe mentalitetin? Nuk kemi rastësi, përshkak se autobusat janë teknikisht në regull, gjithmonë punohet mjaft shumë për tisa ju gjitha problemet gjatë natës, ndrimin mekanikat që punojnë, kështu që në mëngjes janë gjithmonë gashëm për të fillu ndrimin. Cila zonë e qytetit që mbulon linja 4 është për ty është kaosi, është ma e fështira, me menagju, stacionet të strëmbushura, pritje, dyrt me i kontrolu kujdesin, gjitha ato? E cikë edhe maherë drejtori që tashmo nuk janë gjepat, cilet për shoferët është një letësim shumë i madhë, po ndodhë ka njerë dhe automjetet ndalën për të vizitu ndo një market ose shqitore, po ma e vështira është stacionit të qafa, stacionit të kplepat, edhe sidomos të shkolla, këtu në breg të djelit, ato janë stacionit ma të ngarkume që gjithmonë thuja se nuk janë të lira për të ti marë dhe për të zbritu tharet. A kene pas rase kur ju kanë thonë verbalisht sporeni gjatë, spona pritni, pëmbyllni derën? Zakonisht kjo është gjithmonë kritika me madhe që jepet shoferit, konkretisht edhe kondukteri, se përshka kondukteri ka komunikimin e drejt për drejt më tharë. Zakonisht shoferin momentin që i mbyll dyrt, koncentruat në pasqyre për të kysh në rrugë, edhe gjithmonë autobusin në raport me të tjerit ka nga dalja stacionit, po jo gjithherë për shambullë respektohet, kështu që kemi edhe ne të lashe gjithmonë. Po më interesonë diçka private, por është një mesaj mi dhonë një shambullë vajzave të reja dhe grave, a i mbështet nga familja dhe nga familja njërës të tu më të dashur, apo kushtimesht ta kam bo bajat që ty nuk mundesh me bo këtë punë, qësh ju thuat shumë vajzave dhe grave në pozitat caktuara që nuk është punë për gra kënse? Zakonisht, one komendu me registru kategorinë dhe njërë pa ju të regu kërkuj, po në kom pas nevoj shumë për financa, i kom të regu motrës, kështu që ajo më kam bulu me financa mjaftë shumë, për kraja kolektivit shumë, masi që jo më pajis me kategori D, sigurisht kom pas vështërsi shumë të mëdhaja, është hapë konkursi, në herën e parë nuk kom pas, do më thonë, dy vjetë janë lypë për me pas provërpune, une nuk e kom pas ato, masa ne është hapë konkursi, masi që i kom bane dy vjetë, se në tashmë veç po hi për vitin e, kam hy vitin e tretë, për kraja shumë shumë e madhe ka qenë e drejtorit që është prezent mentori Sufit, e udhëheqësit tim tashmë kujtim bërbatocit, kështu që jom hinë test, kom kalu me sukses, jom hinë intervjist, normal kanë qenë shumë ato ethet që thojnë me dalë prezent, se drejtorin e kam pasë, pjesë të komisionit, kështu që kom kalu shumë mirë, fillimi ka qenë normal. Kroas gjithë veshtërsive që kom mendu që kom i pos, kom pos letësime për shkak se kom marë shumë këshila prej kolegëve të mi që kanë me provoj shumë të madhe, edhe ja kom dollë shumë letë. E qartë, një mesajë mirë, zotër Vizvuj, po këthemi të mbi ngarkesa e autobusve, kemi trajtuar disa herë më ratash, do kemi ngrojë të temperaturave, fut një drejtë sezonës e verës, vinë mërgjimtarët, edhe atë të shojmë që përdorin transportin publik. A duhet kemë limite, apo nuk po arinë të themi, kushtimisht nuk po bëni rezistencë me qytetarët që mos merni edhe futin një konflikte potencialisht. Sepse ato apsira që jenë për personat më apsit kufizuara, se nëna me karosa, realisht jenë të zëna nga qytetarët dhe një nën me karosë me fëmijë nuk mund të hyjë fare në autobus. I mohot? Desha mi ju një përmirësim dhe shtave të vëllën me bosë, sepse unë si direktor operativës, zakonisht edhe një pjesë të kohës, të javës, ditë të javës, i ndaj ka 2-3 orë dhe dajnë në teren, në të dajnë në për autobus, vizitoj autobusit dhe shof drejt për drejti problemet cilat ju e veç i keni vrejt edhe i keni... Me vlerësu situatën. Kemi vlerësu. Mirë po, në të radha e në rastet, kur një nën me karocë hynë autobus dhe ata qytetarë që gjindën të hapsirë atyre që nuk reagojnë dhe nuk e lirojnë vendet e tyre. Pyetja mbi ngarkesa, në mbi ngarkesë dështa është një shprehje me cilën autobusi është i prodhuar, aqë sa... Po fjasë në kontekstin jashtë ulseve, sa mbushët. Se fabrikesht, pra për e ceki, ma tepër janë të përsaktuar të rinë në këmbë udhëtarë, që është numëri 106,
dhe prityre me karos, të së është një nën, atëherë zvogëlit në 98. E prityre 35 janë qytetarë që ulen, kurse tjerë 68 asaj janë që rrinë në këmbë. Me këto për dumë ju që një mesaj dhe qytetarëve se nuk mundet, ka ankesa se janë tepër po hynë autobus. Nuk ka livanosi e ndërë. Po nuk mundet me hynë autobus, sepse është indërtuar për aqë persona, do të nuk ka vend për jashtë normalis, aqë sa ka tepër. Që kërë përmendet edhe të temperaturat, ne shumë jemi duke punuar me sektorin mirë mbajqes, që të jemi shumë vigilent, sidomos aerosjes dhe klimatizimit, edhe mandi kemi bëjmojme dhe trajnime shoferve, sidomos, këtë rast edhe me Remi, është pjesë asaj, ku duhet me pas kujdes gjatë mëngjesit, jo të përdoret klimatizimi, por vetëm aerosja, përshka këse është ma temperatura batorta, qarkullime, po edhe është temperatura të ujta, edhe ashtu jashtë, mandi ka dhe pensionista që e shfrytëzojnë, të e përme kemi ankesa për tyre, e gjenë këta vetë një balans, normal me bashkëpunim me neve menajmentin dhe trajnime që neve këtyre ju mbojmë. Kam pranohet të ankesa në faqë një fletëpërshinë dhe që nuk pjo funksionon mirë vajlesi internetin në autobusët. E keni proklamuar se diçkat mua dhe më praktike gjithësëse për turistet me pas mundësin e kyqës në internet? Ne fillimisht mundemi të thonë qytetarve që është një hap shumë i madh i trafikut urban që e ka mundësu e që nuk e di që në transport publike shtetet tjera e kanë këtë mundësi, ta kenë internetin falas në autobus, mirë po edhe ne si kompani ose si transport publik, si ndërmare publike, i kemi edhe ne disa vijat caktuarat të bugjetit, që nuk mundemi me i të i kalu ato. Ne kemi logarit të ketë interneti për normal biseda dhe këte, po jo edhe të shkarkohen... Shërbime bazike. Bazike, po jo edhe të shkarkohen, edhe për shkarkime, po jo të shkarkohen edhe filma ose edhe tjeshtu, që normal në prato autobusat cilët e bojnë atë punë aty veç shpenzohet, a jo edhe mandej duhet me pri deri sot të rimbushet. E qërë, po sa po blenë biletat për mes SMS, a kylloj digitalizimi që ka filluar, sa po funksionon? Po, mi të ndrejten, edhe ka qenë një prej reformave, edhe kemi promovu gëgja shumë pjesën e blerjes për mes SMS-ave, sepse duhet fillohet të shkohet ka digitalizimi, pëquem digitalizim, po është rritë numri i përdoruzve të blerjes e biletave me SMS, nuk kemi probleme në asoj përket verifikimit të biletës, sepse kemi majtë qëto tranime edhe është vendohet, kemi trajnu se si të, se ka edhe qytetarë që të mendojnë me e keqë përdorë, faktikisht atë mesajin, është rritë numri i përdoruzve kogja shumë, dhe presim edhe ma tepër të përdorën ato. Përshkak pagesës cash. E qartë, mështë të bëhet pagesa cash. Unë apraj me përkëthemi të kjo edhe njerë për fond një mesaj, sa është rritë është një apë me provu automjetet tjera më të rënda, mjetet tjera transportuse. A është një loj adrenaline kjo, kur fillon nga vetura dhe fillon me i rritë për masat automjetet, kushtimisht me vozit automjetet më të mëdha. O shumë dëshire madhe, përshkak se nga autobus e ekipamin shumë matë mirë, kur e përfundoj punën dhe e marë makinen me shku në shpik, dalon shumë, po prej që e mba shofere, shumë pak për përdori makinen, dëshira është me marë dhe kategori tjera matë mëdhaja, kështu që besoj dhe shpesoj që s'ka mundal me vetëm e autobus. Pra, ju duhet sfidoni vetën edhe në kamion, të themin, është një prej atyre që e mendoni? Po, pa tjetër. Qëfar, komunikime është jo mes kolegësh, si shofer, burat dhe grata, kanë që asje ndryshe? Shumë është komunikimi, ta mon kolegial, bashkë bisedojna shumë, gjithmonë... Sa kanë qenë bështet zburat shofer nda juve si gra, që keni hinjër transport? Absolutisht shumë, po ka dhe vajzat të gra që kanë kategori D, ka dhe djemë që janë konduktor, janë pajisur me kategori D, shpresujmë dhe besujmë që me ardhën e autobusëve të ri, se cili prej tyne dhe t'ju realizohet andra, dhe dalin edhe ata shofer shumë shpejt, edhe është ndërë dhe privilegjë shumë i madhë nga kondukterit dalësh në shofet. Zotëri Isuve, di që nuk varë direkt nga ju, po me gjitha të jeni pjesë e proceset për fund, arde autobusë është premtuar edhe nga komuna, po pritë të ndohën brenda viti 2024, në shta dhe në fund, por sa dojë ndihmon transportin publik në përgjësi, dhe dojë i lecon të nevoja të qytetarëve cilat jenë vazhdimisht të tyre të kahershme dhe lagjet Prishtinës, mba se jo veç fshatrat. Është duke punuar në një plan të shpërndarjes autobusëve të rinjë cilët pritet të vinë, është në procedur të prokurimit dhe të tenderimit dhe besojmë se nuk do të zgjatë të shumë ajo pjesë ku do të vinë atë autobusë. Një, pse do të
unë ju ma i cili do të zohet më së tepërmi për ardhën e këtyre autobusve, pasi që unë me menaxhimin e transportit biremi me çështjet e rregullimit të transportit komplet publik, trafikut urban, planit edhe gjitha, është se do të ndalen sa të kudo pak edhe ankesat e qytetarëve, këto vonesa vinë edhe pak ndoshta për mungesë autobusëve me lansimin e biletës 80 cent, cila është faktikisht tërditën, është rritë jashtëzakonisht numri i përdoruesve të transportit publik, sidomos trafikut urban, dhe vrehet që kemi mungesat e autobusëve për mi pas në shfrytëzim, për qytetarë. Dhe sa të ndalim, nëse prishet një autobus, ka defekt madhë, nuk sanohet brenda orëve, sa vrejta e mungeset i një autobusin në transportit? Po vrejta se dyfishohet numri pritjes së qytetarëve në stacione. E qartë. Pra, ne mundohemi edhe kemi një ekip fantastik, përveç shoferve dhe kondukterve, kemi edhe një ekip fantastik në mirëmbajtje, ku kemi pas vizitore edhe nga jashtë shteteve të Gjermanisë ose kudo që tjetër transportit, ku ata janë befasu se nuk gjindet brenda ditës asë një autobus në i garazhuar. Pra që ata kuptu me njerës këtu intervenohet edhe regulohet autobusi, që është edhe ma interesant, nuk kemi me zavendësu, nuk kemi në një rezervë. Pas nuk kemi në një rezervë. Nuk kemi asë një, edhe në me atë kapacitetin që kemi, jemi duke funksionuar edhe shumë mirë jemi duke i adalë. Fundë, sa shofer numërani dhe sa kondukter në gjithë trafikun urban? Sa shofer dhe kondukter kemi? Numërani, po. 123 me 123. 123 me 123. Po, proporcioni të. Proporcioni, se dur me qenë një me një. E qartë. Unë ju falenderoj shumë për gjitha këto informacione. Uroj që zonja Ibrahimi të jetë një mesaj për vajzat dhe gratë të reja, që nuk duhet të hezitojmë për të realizuar ambicjet të tyre. Punë të mbarë dhe suksese. Ne nga këto shkojmë me materialin e radhës që ne ka përgatitur kolegja gazetarja Blerina Doshlaku. Me këto rjedhje të ujrave të zeza, këta banor të lagjës së bregu të djelit për balën gjdo dit. Ky problem nuk është i freskët. Pamjet të tila, parasyve, këta kanë tashe 3 vite radhazi. Kanalizimi, si që thonë banorët, ishte mirë deri në kohën ndërtimit. Por, të lashet filluan gjatë punimeve. Shakta, dhe më nuk kënë me beton, nuk kënë gjatë punimet të prisha ja. Ta shkuru për i gjatë punime, unë nuk një gëpë i plastikës, qa për dione, se të nësi unë konkura, se po e kumë pa, se mu ka interesu si banor, e kumë pa që dhe me thonën, shak të është minimum një 4-5 metra, dhe është e mbushër. A për mësha, e dhe mund ujë nuk ka shkënë dhe veç del naltë. Dhe shka është më rëndësishme, shak të nuk është e mbrojtën. Dhe mund atë një fmi më arnesër, a dhe shka më më ra. Për 110 familjet që jetojnë këtu, kundërmimi është bëri padurueshëm. Kalamaj tanë, fëmi tanë, kur dalin të në bramje, mbi 50 fëmi, me nanat e veta, me prind të vetë, era i mbytë sa që janë të tyru me hymë brena. Me problemin që përbalën për ditë, që nga dhjetori 2021-ës, vetë qytetarët e kishin adresuar edhe në komunë, si pasyre nuk morën asniherë përgjigje. Mbi kërkesën që kanë, këta dhe duan të kuptojnë se kush e ka përgjigjen e gjithë kësaj. Ne po dojmë një ditë kushe ka fajt që komuna me dalë edhe me konstatu që fajt që dojmë këtu. Qofse përgjësin e kemi na, na marmi përgjësin, s'ka problem, po na s'kem përgjësin se na pagujmë tatim. Edhe kemi pytën, a ka kur që se ka pagu tatimin, të gjithë një kanë përgjish tatimit. Andaj, i lutën, komuna le të vini të konstatojnë pse kjo fekal, nga rrjedh kjo fekal edhe kushe ka përgjësin. Për emisionin Ju Flet Prishtina nga Drejtoria për Investime Kapitale, bën të ditur se janë të njoftuar me problemin dhe synojnë zgjidhjen e saj. Është caktuar ekipi cili është duke marrë me problematikën adresuar nga ana juaj, jemi duke marrë me zgjidhjen e këtij problemi. Derisa ankuesit thonë se tashmë janë lodhur nga mospërvillja e komunarëve.
Se që dini në rubrikën e përjavshme, spionet të JFP-s janë raportimet e juaja që i bëni në bazat ditore, ka shëtë në adresën ju fletërshinës që ka të në bëjmë e komunën me paregullësit të shumëta, me pamje as pak të bukra, siç do i shfaqim tani që kemi të bëjmë e kanalizime, mini deponi ilegale, midis qendrës së Prishtinës. Regjia, lutem nëse jemi gati, fillojmë me problemin e parë. Ky problem ka të bëjmë e lagjën Kalabria, pra lagjën e Mshirë, na vin pamje të shëmtuara, ku një shtetar na thotë që nga kanalizimi që rjedh kushtimisht në Thonjza, është krijuar një lum i vogël në lagjën e Mshirë. Sikur se kjo të mos mjaftonte, mbeturinat e kanë vërshuar këtë hapësirë, kush kthyr në një mini deponi ilegale. Këto janë pamje shihet pra rrjedhje kanalizimit në rrugë, këto janë pamje tjera që na vijnë nga kjo mini deponi që ndodh midis kryeqytetit, pamje as pak të bukura, kur mund themi që jo shpesh ka reaguar dhe komuna, megjithatë kjo bëhet fatkeqësisht edhe me papërgjithshmërinë e qytetarëve. Vazhdojmë tutje, po kemi të bëjmë me një mini deponi tjetër ilegale dhe kjo më afër në qendër të Prishtinës, se që njohim vendin në lagjën Tophane, pra midis qendrës së kryeqytetit dhe kjo është një video, ka mbetje inerte dhe gjithçka tjetër, pamje kjo në rrugën Markisaku, ku thotë që na shua një qytetar që kjo nuk ndodhur jo rallëherë, në fakt vin pamje të shpeshta, kjo është pamja që flet vet, pra mbeturina gjithandej, ne ju kemi bërë thirrje drejtorive përkatëse për të intervenuar dhe të sanuar edhe në këtë pikë edhe në këtë rrugë. Vazhdojmë tutje pashtu me mbeturinat. Edhe kjo na vije pra pamje nga fusha e pajtimit, pra qytetari ka shuar në adresën e fletërshinës që s'po kemi as kamez dhe as me leviz me vetura nga rruga e mbushur me përplot mbeturina. Pamje kjo as pak e mirë të banesat pran fushës së pajtimit. Madje, ne me njëherë pasi që i kemi bërthirje kompanisë regionale pastrimi, ata kanë intervenuar, e kanë larguar shjetën e fotët pasuese, me gjitha të qytetarët në pasi postime në komente kanë bërë me dije që qytetarë nga anë të tjera vinë dhe i sjellin pra mbeturinat mbetjet inerte dhe ata kërkojnë një ramp ta kenë të këtu pranë komplekse banesore që të mos kenë qasje pra qytetarëve nga anë të tjera për të hedhur mbeturina, sikur se kjo pamje që është krijuar e që raportimet nga kjo pikë vijnë në baza në pothuajse një herë në javë në tek ju flet Prishtina. Dhe shkojmë këtë e fundit, ka të bëjmë me një problem tjetër infrastrukturor, me një punë kryer që fatkeqësisht javën e kaluar, pra në fundin e javës së kaluar, kishte lëmbi 50.000 banor pa ujë të pishëm. Një qytetare ka shkruar, është hera e dytë që brenda 2 javëve 50.000 banor mbesin pa ujë nga papërgjithshmëria e një punë kryesi në lagjën Kalabria. Në një vend normal do të ishte vepër penale, policia ishin pak minutat dhe pak minuta dhe asgjë nuk u ndërmor dhe punë kryesi vazhdoi punën normalisht dhe pas një problem duke e alëm barën kompanisë regionale pra të ujësjelësit KRU Prishtina. Dërsa dhe KRU Prishtina kishte reaguar pas të dëmit e gypit, ku kishte e alëm 50.000 banor të Prishtinës pa ujë të pishëm, që pëndodhin vazhdimisht pra të tila ndërhyrje e ku bara për i bje direkt kompanisë rajonale ujësjelësi. Ka që kishim sa i përket rubrikës spionet e JFP-s. Zonja dhe zotrin, ka që kishën përgatitur për këtë shtunë, ju vazhdojnë të nashuani e të raportojnë në adresën një fletë Prishtinës. Emisioni mund të gjeni në kanalin zyrtar në YouTube, si dhe në faqën e Facebook. Dhe rritë shtunë në arshme, miru pafshim.